Por nindeshe ku ne nuk ishim konkret, nuk ishim direkt. Shumë pak raste krijuam. Edhe pse luajnë në defanziv, ishte e mirë, por thashë se në mungueshin shpejtësia, në mungon televizia e lojtarëve pa top, që të vijë topi deri te ato. Në kushte kur nuk shënon, gjatë më mirë është të marrësh barazim dhe është mirë që nuk u ndëshkuam. Pjesën e parë dominuam dhe statistikat na mbanin përpara, në dytën më lart u shfaq Bregallnica. Mungonte dëshira apo thjesht një pengesë tjetër që sikur skuadra në ngërç shfaqje? Po qëllimi jonë në pjesën e parë ishte të qetësojmë ekipin kundërshtare ku edhe ke drejtë aty nuk ku mundësum të ndonjë rast që na rizikuje portën. Në pjesën e dytë ndoshta në bas minutës 60 e ndru me dhe sistemi, luajtëm 4-4 di me di sulmus klasik, ashtu që hapsirat në mesin e fushit në iqin boshe, ku shumë shpet në vinte kundështari të goli. Po, tentojshim të apëm gol, sepse edeshtëm për kësa luaj fitores. Deshtëm fitore, por pavarësisht që dy ekipet mund themi munduan, por nëse llogarisim një goditje e Betullajit me të majtën në minutën e 78 apo 80 dhe pas një goditje Çinarit, ishin dy goditje para dhe të vetme në kuadrant. Mendon që ishte pak për njërën skuadër që të merë? Po, sigurisht se e cekat edhe më pare, për fatë keq edhe pjesën e parë në nuk patëm do një rast për të donë gol. Pikërish mendoj se kjo është e problemi ku në mungueshin ato zgjedhjet në 16 metrën e kundështarit, në 20 metrën e kundështarit, do me thonë distancë ku duhet të apëm gollë. Shkëndia nuk heqë dorë nga titulli kampion, të vjen keqë kur gabojnë kundështarët, kësa radhe Struga e Lirë, Dje Shkupi nuk fitojnë, nuk shfridzohet për të afruar? Po, sigurisht se në vjen të gjithve në neve, në vjen keqë se ishte një rasti mirë të afrohana. Kampionati është i gjatë, ndër ka është shumë luja, sigurisht se Shkëndia nuk do të dorëzohet, por thash në vjen të gjithve keqë, sepse prej fitores eventualit të kësaj ndeshjes do të afroheshim.